vendimi i gjykatës lartë është në përputhje me kërkesën tonë ndaj gjykatës apelit, që ta gjykonte çështjen themel dhe jo ta kthente në shkallën e parë. Pra, nuk mund të shpreh përveç se kënaqësi që gjykata e lartë i dha fund një pjesë të vërdallosjes nëpër gjykatë, t'i bëj thirrje të zbardhet sa më shpejt vendimi dhe t'i bëj thirrje gjykatës apelit të përfundojë gjykimin siç e kemi kërkuar, të plotë dhe jo të pjesëshëm, edhe mbi thelbin e çështjes. E dyta, ajo që thoni nuk është e saktë, vetë gjykata e Tiranës në çdo moment dhe tani po ti kërkoni, do t'ju vërtetoj që kryetari i Partisë Demokratike është Lulzim Basha. Pra nëse e çoni një kërkesë sot apo nesër, se sot është mbyllur, ta pyesni kush është kryetari i Partisë Demokratike, do t'ju thotë që kryetari i Partisë Demokratike është Lulzim Basha. I kanë bërë komentet sekretari ligjor për këtë çështje, s'kam çfarë të shtoj aty. Zoti Basha më lezen nga Syri Televizion. Kam një pyetje sa i takon asaj se ju çfarë keni thënë deri më tani, se ju deklaroni se jeni kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Si jeni ju kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, ku më datë 21 mars të vitit 2022 ju keni dhënë dorëheqje? Dhe kur shoni që jeni kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, i referoheni zgjedhjeve të datës së 12 qershor 2021 dhe ajo dorëheqje është një dorëheqje fake, apo ju mendoni se jeni kryetari i partisë dhe keni gënjur gjithë opinionin publik referuar deklaratës së bërë pas ditën e datës 21 mars 2022? Dua që këtë hapësirë ta përdorim sa më shumë për aktualitetin, megjithatë me që shtrove pyetjen, po ja përgjigje fare shkurt. Nuk e kam thënë unë që jam kryetari i Partisë Demokratike. E thot gjykata, e thot KQZ-ja, e thon institucionet e shtetit shqiptar dhe institucionet ndërkombëtare ku Partia Demokratike bën pjesë. Pa diskutim, jam kryetar i zgjedhur, një antar një vot me 29 korrik.